Ose këtë dore mjërës, ose këtë më... Për një banor. Zotë jam. Për kënë ka të baj? Për kënë kam të rëmë? Doj madhe me ronë dirin qilë. Shqipja. Shpirt. Në shumë jetu folë me argumente ti për për pëlqen. Së po konë me ty ku më kape e shisha tje, sot. Shumë, shumë atë. Ti e për mirë, të shku pasha zote. Ta o shpyrët. Qështu më së dërzo asë njerë? Kur, jo, Lizana, në këmë prejtu se në alema frona, këmë më dërzo. Së ta normal, në vjenë të përcu alema shumë. Ani, unë në talja pas e këshil. E, qka ki prejtu se në? Qka ki e shë hajtë? Jo, jam pëthëm, jam... Së më një halo që shë rritë tonë, qeq më shumë presion që i kam, qeq më shumë që i shtirë, bon svitët tonë rritë, halo më shumë... Eksplodana. Halo më shumë rritë në, dhe bona ma i kjartë, ku të është puna ma i ngushtë. Unë e në fillim, jam pëmë pak, se së arre si këndi të rejnë dhe halo, më shumë shpetë mësoj, shumë shpetë, shpetë i kopë senet, pa pa pa. Qo? Kam instinkt kur të është puna për me pos instinkt, e gjoj instinktin të më. Shumë edhe kam edhe fat ka një, sëtë këm pos fat. Që të janë që këm po. Sëta mërme. Mhm, më rrash. Në të? Mhm. Vetë. Vetë vetës. Arre, të shatë të tuatë, në datë me e vetës, shtë shtë ashtë. E këma, të të shpuna me tjerë, në. Ku janë të mirë? Ma, qëre? Ti janë... Mi atë janë, tu janë, janë... Shtë të kanë të tjerë? Të që e ku i qëtë? Shpyrë. Po, pashtë ishti shtë farë të mi atë. Po do në tua, ta? Njërgonin e qëto. A do në me ti palju një një një? Jo, është një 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 një